Përshëndetje, unë jam Klida Tani dhe sot do bëjmë testimin e forcës muskulare të muskujve rreth artikulacionin metatarzofalangeal. Do me thënë pak a shumë të gishtave të këmbës, kjo është koncepti kryesor. Levizjet që do testojmë janë fleksioni, ekstensioni, abduksioni dhe aduksioni i gishtave, ose artikulacioni metatarzofalangeal. Thjesht fleksionet do ta ndajmë për gishtin e 2 dhe të 5 dhe gishtin e madh. Vetëm kjo është ndryshimi. Kështu që nëse fillojmë me fleksionin e gishtave të 2 dhe të 5. Testimi është shumë i thjesht në të gjitha pozicionet, është shumë i thjesht për të kuptuar dhe për të kryer. Pacienti në përgjithësi ose do jetë ulur ose do jetë i shtrirë në pozicionin supim për të gjitha pozicionet. Pacienti për gradën e 4 dhe gradën e 5 e shikoni tek këmba, juve do fiksoni pjesën e rënjës ose të gishtave dhe pastaj lëvizja do kryhet nga gishti 2 ose dhe me ndihmën e gishtit të parë kuptohet, duke bërë fleksion të gishtave. Grada e 3 dhe nëse pacienti nuk ka rënë do ta kryejë lëvizjen kundër rezistencës, atëherë grada e 3 dhe grada e 2 në të vërtetë këtu konsiderohen bashkë, sepse nuk mund të ndahet lëvizja kundër gravitetit dhe jo kundër gravitetit. Kështu që juve vendosni dorën duke fiksuar pjesën e këmbës dhe shikoni nëse pacienti mund të kryejë fleksion të gishtave ose jo. Dhe diferenca midis gradës 2 dhe gradës 8 është të kuptoni nëse lëvizja është e vogël, atëherë është grada 2, nëse lëvizja është maksimale, atëherë është grada e 3. Kaq është diferenca. Kurse me rezistencë minimale është grada 4, me rezistencë maksimale është grada e 5 lëvizja e testimit të forcës muskulare. Nëse pacienti nuk e kryen dot fare fleksionin në gishtin 2 me gishtin e 5, atëherë testoni gradën e parë dhe gradën 0 dhe në të vërtetë juve do palponi poshtë rënjës të metatarzëve ose të gishtave për të ndjerë nëse flektorët aktivizohen ose jo. Kjo është për fleksionin e 2 dhe të 5. Për fleksionin e gishtit të parë e testojmë veçmas, arsye pse e testojmë veçmas, sepse janë muskujt të tjerë të cilët kryejnë lëvizjen. Këtu testoni flektor hallucis brevis kryesisht, kurse te grupi tjetër janë muskujt lumbricales, ata që testoni më të vegjël. Tek flektor hallucis brevis ngjasoni e njëjta mënyrë. Grada e 2 e 3 është pa rezistencë, grada e 4 dhe grada e 5 është me rezistencë. Kështu që juve fiksoni gjithë këmbën dhe provoni nëse gishti i madh mund të kryejë fleksion ose jo kundër rezistencës. Me rezistencë minimale është grada 4, rezistencë maksimale është grada 5. Ndërsa grada 2 dhe grada 3 është nëse lëvizja kryhet disi është grada 2, nëse lëvizja kryhet e plot është grada 3. Kjo është diferenca. Jo të gjithë pacientët janë të aftë ta kryejnë këtë lëvizje, sepse jo të gjithë pacientët janë të aftë të diferencojnë gishtin e madh me gishtat e tjerë. Dhe pothuajse sidomos tek këmbat e njerëzve të cilët nuk aktivizojnë shumë muskulaturën e këmbës, do shikoni që lëvizjet janë totale dhe të përgjithshme, nuk i ndajmë gishtin e madh me gishtat e tjerë. Ky është problemi tjetër. Dhe grada 1 dhe grada 0 juve do palponi afër ose në fund fare të metatarzit, afër dhe kockës navikulare dhe do vendosni dorën nga poshtë duke testuar nëse hallucis brevis, flektor hallucis brevis aktivizohet ose jo. Nëse jo, atëherë është grada 0. Kjo është për fleksionin, tani do bëjmë ekstensionin. Ekstensioni matet për të gjithë gishtat. Sepse janë 3 muskuj kryesorë të stilit testoni. Muskujt i keni të leksionit që mund të shkarkoni falas. Grada e 5 dhe grada e 4 është pacienti është në njëjtin pozicion, pacienti do kryejë ekstension të gishtit parë deri te gishti i 5 dhe juve si fizioterapist do vendosni rezistencë sipër gishtave. Me dorën tjetër do fiksoni pjesën e shputës së këmbës që mos të shkojë dhe në fleksion dorsal të kaviljes gjatë kohës që pacienti bën ekstension të gishtave. Nëse pacienti juaj nuk e kryen dot, atëherë do testoni gradën e 2 dhe gradën e 3. Prapë njëjta diferencë. Grada e 2 pacienti shikoni lëvizje minimale të ekstensionit dhe grada e 8 shikoni lëvizje maksimale ose lëvizje të plotë të ekstensionit të 5 gishtave. Nëse pacienti nuk e kryen dot këtë lëvizje, atëherë juve do vendosni gishtat tuaj si fizioterapist sipër gishtave të pacientit te rënja e midis metatarzëve dhe falangeve dhe do palponi nëse ekstenzorët e gishtave aktivizohen gjatë kohës, tendinat sidomos aktivizohen gjatë kohës që pacienti mundoj të bëjë ekstension. Nëse nuk aktivizohen, atëherë është grada 0. Dhe 2 lëvizjet e fundit që nga kanë ngelur janë aduksioni dhe abduksioni. Aduksioni, shkojmë te grada e 3. Aduksioni në të vërtetë është
Lëvizja e afrimit fokusoheni këtu. Gishti i dytë nuk lëviz, dhe ajo që duhet të ndodhi është që gishti i parë të afrohet gishtit të dytë dhe gishti i tretë, 4, 5 të afrohen gishtit të dytë. Do thotë që gishti i dytë është qendra e lëvizjes të gishtave të tjerë. Kështu që kur bëhet aduksioni, juve do vendosni rezistencë, si shikoni edhe te fotoa, te gishti i madh dhe te 3 gishtat e fundit, duke e mbajtur në abduksion. Pacienti mundohet të kryejë aduksion, të afrojë gishtat afër gishtit të dytë. Me rezistencë minimale është grada 4, dhe kurse me rezistencë maksimale është grada 5. Në të vërtet, grada 3, 2, 1 dhe 0, si e keni dhe këtu, nuk është që diferencohen. Në këtë rast, vetëm gjë që juve vlerësoni është aftësia e pacientit nëse mund të kryejë lëvizje nëse jo, për juve ky është informacioni kryesor dhe nuk e ndani, janë të gjitha të përbashkëta. Është e aftë pacientit të bëjë aduksion dhe të afrojë gishtin e parë me gishtat e fundit afër gishtit të dytë, kaq, dhe konsiderohet që mund të jetë nga 0 deri te 3, e caktoni ju lëvizjen. Ndërsa për abduksionin, atëre është e kundërta. Vendosni prapë rezistenca, koncepti është që gishti i 3, i 4, i 5 të lëvizi në abduksion të hapen dhe gishti i parë të hapet në të njëjtën kohë. Gishti i dytë është ai i palëvizshëm, është qendra e lëvizjes gjithmonë. Kështu që vendosni rezistencë kundrejt hapjes së gishtave, rezistencë minimale për gradën e 4 dhe rezistencë maksimale për gradën e 5 dhe shikoni aftësinë e pacientit për të kryer abduksion të gishtave të këmbës. Më falni, po. Kurse grada e 3 dhe 2, këtu janë bashkë dhe shikoni prapë aftësinë e pacientit për të hapur gishtat nga njëri tjetri. Grada e 2, pacienti kryen lëvizje minimale, kurse grada e 5 shikoni hapje maksimale dhe lëvizje maksimale të gishtave nga njëri tjetri. Juve thjesht dorën tuaj vendosni këtu si bazament, jo fiksim 100%. Kurse grada 1 dhe 0, do palponi të abduktor halucis brevis dhe të abduktorët tjerë për të parë lëvizje nëse keni kontraktim të muskujve ose jo. Të videot praktike do ta kuptoni dhe më mirë palpimin. Dhe me këtë slajd ne mbyllim leksionin e testimit të forcës muskulare të muskujve në zonën e artikulacionit metatarzofalangeal. Te videot praktike do të shikoni dhe detaje më shumë dhe ju lutem shkoni shkarkoni leksionin falas. Faleminderit shumë për vëmendjen.